Do të lexoj mesazhin e kryepiskopit Anastas. Kryshlindje 2020, prania vendimtare. Emri i tij, Perëndia është me ne. Klerit dhe popullit të besimtar bij fort të shtrenjtë me Zotin. Këtë vit kryshlindjen do ta kremtojmë pa festime si përfaqësore, pa u mbledhur familjarisht ose me miq të shumtë, por edhe pa pjesëmarrjen e gjerë të besimtarve në ceremonitë adhuruese. Në të njëjtën kohë, kufizimet për shkak të pandemisë do të kenë edhe disa efekte anësore pozitive. Para së gjithash, ky është një rast për të vlerësuar se sa shumë rëndësi kanë në jetën tonë shpirtërore dhe shoqërore ato gjëra që besimtarët e konsiderojnë të vetë kuptueshme, si për shembull, mundësia për të shkuar në kishë kur të duam ne për të lutur, për të marrë pjesë në shërbesat fetare dhe në misteret e kishës. Këtë herë bëhet fjalë për një lloj tjetër kreshme dhe ushtrimi të imponuara nga kushtet e jashtme. Në këtë të kremte të madhe, ndoshta do të jenë më të pak të shfaqet si përfajsore, si zhurma shurdhuese të pruar, edhe elementet pa lidhje që kanë depërtuar brenda saj, me synim kryesor, fitimin dhe lavdin e kotë, duke tjetërsuar kuptimin e vërtet të kësaj kremteje unike. Do të kremtojmë me thjeshtësi, me privim, por edhe me dhimbje për ata që ndruan jetë të vetmuar dhe përsa mbi jetuan mes hidhërimit dhe dëshpërimit, të torturuar nga vështirësit të shumë llojta. Me gjithë këtë tjetërsim dhe shkretim që na kërcënon, në të kremtën e kryshlindjes mbizotëron gjithmonë ngjarja unike, ardhja dhe prania e birit dhe fjalës së Perëndisë. Krishti nuk vjen si vizitor për të na përshëndetur tër mirësjellje e më pas të largohet pa u ndjer. Ai vjen të qëndrojë me ne. Ky është kuptimi i fjalës dhe i emrit Emanuel, që do të thotë Perëndia është me ne. Nuk vjen si një njeri i pushtetshëm për të na hequr lirin, duke na imponuar vullnetin e tij. Por ai vjen si foshnjë, duke ndarë me ne privimin, të qenit i huaj, dhe me buzëqeshje paqe e shpresë, vjen të qëndroj me ne. Edhe ai vetë do të vuajë sprova, fyerje, armiqësi, që do të kulmojnë në gjatë pësimit të tij, teksa merë pjesë në vuajtjet e mbar njerëzimit. Ai vjen të qëndroj me ne, si i vënë në dyshim nga të tjerët, si i përndjekur, që të na mbështes dhe të na ngushëlloj me premtimin e tij gjallësor, duke thënë: edhe ja, unë jam bashkë me ju gjithë ditët, deri në mbarim të jetës. Ai është me ne, jo vetëm në kohë të gëzuara suksesesh, kur kemi shëndet të mirë dhe marrëdhënie harmonike me të tjerët. Ai vazhdon të qëndrojë mistikrisht me ne edhe në periudha të turbullta, kur qenien tonë e stërmundojnë hidhërimi, dështimi dhe sëmundja. Mbi të gjitha, kjo prani vendimtare duhet të jetë ndërgjegjshme dhe e vazhdueshme gjatë formësimit dhe kontrollit të mendimeve, të ideve, të vendimeve dhe të veprimeve tona. Nuk mund të lutemi që të jeti pranishëm në orët e vështira të jetës sonë, dhe nga ana tjetër të tregojmë indiferente të mos i kushtojmë rëndësi vullnetit të tij në mentalitetin dhe sjelljen tonë të përditshme. Vetëm ndjesia e vazhdueshme e pranisës së tij mund të na udhëheqë sakt në peripecitë e jetës sonë. Pikërisht këtë prani të tij të shumëndshme ftohemi ta përjetojmë me më shumë intensitet, këtë herë duke u mburrur më pak për dijen tonë, për aftësitë dhe fuqinë tonë njerëzore. Duke bërë më shumë kërkime rreth përparësive të gjinisë njerëzore dhe më tepër solidaritet në nivel lokal e global.
duke pasur më tepër shpresë. Mund të themi edhe diçka simbolike, se vaksina që pritet të jep zgjidhjen për të dal nga robëria jone shumë anshme e koronavirusit, vjen në jetën tonë si një dhurat e veçantë krishtlindjeje. Le të rezistojmë brenda kësaj atmosfere izolimit të çuditshëm, vetmije, ankthi dhe frike të imponuar nga pandemia, duke kremtuar krishtlindjen e si vjetshme me përkushtim të plot ndaj pranisë çlirimtare të birit dhe fjalës së pakrijuar të Perëndisë, i cili hyn brenda krijesës së dukshme, duke pasur ai fjalën e fundit në ecurinë e jetës sonë dhe të mbar krijesës. Në vetminë e papërcaktuar dhe të papritur që na ka ngrirë aku, prania mistike e Krishtit e ngro mendimin dhe i gjallëron mushkërit tona. Ky mesazh optimist i krishtlindjes, i pastër si diamanti, pas bukurime të shumta, pa veshje me arë dhe ambalazhime maramendëse, si vjet duhet të nxirret në pa dhe të përjetohet në një mënyrë të veçantë, jo si kujtimi thjesht i një foshnje që është i denjë për të dashur, por si mesazh vendimtar shpresë, si shpreha e vetme e dashurisë e plot fuqishmërisë së Atit, Zotit dhe Krijuesit të gjithësisë, si garanci për faktin se nuk jemi të vetëm në aventurën tonë personale e globale dhe as në këtë pandemi. Këtë përvojë vendimtare duhet jo vetëm që ta fuqizojmë brenda vetes sonë, por edhe ta transmetojmë si antitrupa shpirtëror tek ata që jetojnë rreth nesh. Me dëmshuri, me përulësi, me fjalë, me heshtje, pa egoizëm acarues. Nuk është vetëm koronavirusi që transmetohet pa zhurm dhe në mënyrë aktive. Shumë herë më tepër, kjo ndodh me besimin tonë në këtë prani çlirimtare, i cili transmetohet qetësisht dhe në mënyrë të frytshme nga njëri besimtar tek tjetri dhe nga njëri grup tek tjetri. Vëllezërit e mi, pra dhurata më esenciale e krishtlindjes që mund t'i ofrojmë vetes sonë dhe atyre përreth është të kuptuarit dhe dëshmia e pranisës së shpëtimtarit tonë Jesu Krisht në jetën tonë të përditshme. Krishtlindje të bekuara dhe me shëndet. Viti i ri 2021 na sjell të paqe dhe qoftë plot me dritë, me dashuri të tërë shpirtshme në Jesu Krishtin, shpëtimtarin tonë, Anastasi, kryepiskop i Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë. Ήθελα να προσθέσω Δοντόια δε το στόια μια ολόψυχη προσωπική ευχαριστία. Νι φαλεντερίμ τον διέρ πρωτεγιώθ. Όπως ξέρετε και ο Αρχιεπίσκοπος πέρασε αυτήν την δυσκολία με τον κορονοϊό. Σε δε ιού εντίνη, εδε κρυπεσκόπη καλόν η βεστερσή του μάδε με κορονοϊό. Βιρούς. Θέλω ολόψυχα να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου. Δούα το σπρέ μυρνιόιεν τίμε. Για τις τόσες προσευχές όλων σας, për lutjet e aq shumë njerëzve tuaj, me synodësin sa tin, τη δύσκολη ώρα, që më shoqëruan në ato orë, në ato çast të vështirë, οι οποίες έκαναν πιο έντονη την παρουσία του Χριστού, të cilët në këtë moment e bëri më të fuqishëm dhe më të theksuar prezencën e Perëndisë në jetën tim. Ας συνεχίσουμε λοιπόν όλοι μαζί, γιατί έχουμε πολλούς ακόμα αδελφούς που υποφέρουν από την αρρώστια. Le të vazhdojmë με durim dhe με kujdes. Σε πολύ αγάπη, νιάρες, βουάν, βλέζριταν, με πολύ στοργή, με να προσευχόμαστε για όλους με όσοι ακόμα τα, βρίσκονται σε δύσκολα τέτοια μονοπάτια. Δε μονοπάτε τα τίρα, τα τίλα, τα βρυστήρα. Ελπίζουμε ότι με τη χάρη του Θεού θα υπάρξει μια λύση σε αυτή τη μεγάλη
δοκιμασία της πανδημίας. Shpresojmë që me ndihmën e Perëndis të jepet edhe një zgjidhje për të kaluar këtë vështirësi të madhe të koronavirusit. Είναι μια περίοδος που δεσπόζει η μοναξιά. Është një periudhë që mbizotëron vetmia. Σε αυτήν λοιπόν την ερημιά κυρίως πρέπει... Në këtë vetmi dhe në këtë shkretë të tjirë... Να ενισχύσουμε, όπως έλεγα προηγουμένως, duhet, το μήνυμα... Duhet që edhe të fuqizojmë, ashtu si shtash dhe tek mesazhi... Την αίσθηση της παρουσίας του Χριστού στην καθημερινότητά μας. Duhet pra që të theksojmë atë pranin e Krishtit shpëtimtar në jetën tonë, për të qmërin tonë. Από προσωπικές επικοινωνίες με τον Άγιο Πορφύριο, Μπαϊ μεντ që με komunikimi që kam pasur με Shën Porfirin, ο οποίος επανελάμβανε μία αγαπημένη του φράση. I cili shprehte një vazhdimisht një shprehje shumë të dashur për mua. Vresi, o Χριστός είναι το παν. Ore ti, Krishti është gjithçka. Αυτό το «ο Χριστός είναι το παν» είναι το μυστικό για την προσωπική μας ζωή. Pikrisht kjo, Krishti është gjithçka, kjo është mistikja për jetën tonë. Για τη ζωή της εκκλησίας μας και όλου του λαού. Për jetën e kishës tonë dhe për të gjithë popullit. Vre, λοιπόν, ο Χριστός είναι το παν. Pra, Krishti është gjithçka. Με φρικ, Perëndie, besë, dashuria,